Monologu I një nuseje anonime ndaj vjerës së saj. Moj nënë e burrit tim, nëse do të kisha ditur që bashkë me burrin martohesha dhe me ty, do të kisha kërkuar një dasmë me 2 certifikata. 1 për martesën, 1 për robëri. Ti nuk je thjesht vjerë. Jo, ti je kamer sigurie me sensor zëri, mendje hetuese dhe radar ndjeshmërie për çdo detaj. I hodha krip, I lava enët, I shërbeva burrit me duart përpara siç bëi dikur. I kam veshur fëmijët me 3 xhupa. Dikur, moj zonj, gratë hanin fundin e kafshatës. E tani ti do që unë të bëj të njëjtën gjë, që të më quash nuse e mirë. Unë nuk jam këtu që të vazhdoj trazirat emocionale të brezit tënd. Unë jam këtu për të jetuar, jo për të heshtur. Ti më thua, kur isha në moshën tënde, kam lindur në arë dhe kam mbledhur misra me fëmijë në shpinë. Por mirë moj zemër, faleminderit për kontributin historik, por kjo nuk është garë vuajtje. E di unë se çfarë do ti, për zotin, një ditë pushim, edhe filma pa fund në Netflix të shplodhesh, edhe jo të më ndëshkosh mua, se nuk po e përsëris ferrin tënd. Më sheh me sy si teleskop, më flet me zë si siren alarmi. Nuk I shërbeve burrit si duhet. Kur flasim ne të mëdhenjt, ju të reja rrini urt, mos flisni. Pse nuk I fshin dyshamet çdo ditë siç bënim ne? Pse? Të lutem, mami, vjerë dashur, më dëgjo. Unë jam grua, unë jam nusja e djalin tënd, dhe unë nuk jam një konkurs për të fituar medaljen nusja e vitit, sipas standardeve të tua që kanë mbetur në kohën e qepës. Nuk do laj dritaret çdo javë sepse do marrin vesh komshind që nuk je e zonja. Nuk do t'i shërbej burrit me buzëqeshje falco, ndërkohë që ti më pickon nga cepi I tavolinës. Ti mendon që martesa ime nuk do zgjas. Do zgjas, moj zonjë, do zgjas. Për aq sa kohë sa mua ti nuk më trajton si konkurrente në telenovelën tënde personale. Ti nuk je brigadiere, nuk je shefi I shtëpisë. Ti je thjesht një grua që ka harruar se çfarë do thosh të jesh nuse dhe e re. Dhe tani po mi kthen mua borxhet që jeta t'i la pas zgjidhur. Po unë nuk jam bank emocionale që ti të tërheqësh sa herë të duash. Unë nuk jam pasqyrë ku ti sheh gjithçka dhe nuk të pëlqen tek vetja jote. Unë jam nuse, jam grua, jam vajza e dikujt dhe kam gojë. Dhe goja ime nuk do hesht më në emër të kulturës në thonjza, kur ajo kulturë më mban të kyçur në një burg me perde tantelle. Dhe në fund, moj zonjë, nuk e di se çfarë po bën. Okej? E ke ngritur veten duke shtypur të tjerët, e ke ruajtur kontrollin duke I quajtur kulturë, e ke quajtur kudes atë që në fakt është frikë nga humbja e pushtetit. Unë nuk jam e vogël, nuk jam naive, nuk jam e lehtë për të komanduar. Jam këtu në këtë shtëpi me emër, me zë, me të drejtë. Nuk kam ardhur të marr as burrin, as djalin, as fronin tënd të padukshëm. Kam ardhur të ndërtoj jetën time, një jetë që nuk ngrihet mbi heshtin e grave të tjera. Unë dua që një ditë nusja ime të mos flas për mua ashtu siç po flas unë për ty. Nusja jote.